Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjedhur të uroj gjithë shqiptarët sot me rast në festës së Krishtlindjeve, qytetin e Durrësit, i cili u prek më së shumti nga tërmeti 26 nëntorit. Basha ishte me zitën e sot me prankishtes së Shën Pavlit, ku janë kryer ceremonitë e festës dhe janë pritur vizita. Basha në një deklaratë për media u shpreh se urimi i tij shkon sot për të gjithë besimtarët, por në veçanti për ata që u prekën nga tërmeti. Mendimi dhe lutjet e mia janë për ata që janë më së shumti në nevojë, në veçanti për të goditurit nga tërmeti 26 nëntorit, tha Basha. Nga kisha e Shën Pavlit dua t'i uroj nga zemra gjithë besimtarët e krishterë të Durrësit dhe gjithë Shqipërisë Krishtlindje të gëzuara. Kjo fest sjellë besim, shpresë dhe ju ambush zemrat me dritë gjithë shqiptarëve, në veçanti mendimet dhe lutjet e mia janë me ata më shumë në nevojë. Në veçanti me të goditurit nga tërmeti 26 nëntorit dhe qoftë kjo fest, kjo ditë e shenjtë e lindjes Krishtit, edhe një thirrje për një bashkim më të madh, më të fuqishëm si një familje për të përballuar çdo të keqe dhe për të dalë në dritën e bekatisë dhe bekimit të Zotit. Gëzuar Zoti bekoft Shqipërinë.